Vonesa, ribotimit të enciklopedisë Akademisë Maqedonase të Shkencave dhe Arteve, por i gjasa që edicioni pari enciklopedista arri efektet e veta negative, paralajmëron antari shqiptari Akademisë Abdulmenav Bexheti. Ai thotë se është i domosdoshëm botimi i shpejtë i edicionit të ri të enciklopedisë. Ajo enciklopedi ka zënë raftet e bibliotekave të institucioneve, bibliotekave private, të gjithë atyre të cilët do të dëshirojnë nesër ta citojnë. Dhe qoftë për keq qëllim, apo qoftë për mirë qëllim. Ashtu që efekti faktik i një tërheqje është më shumë një akt moral për të pranuar fajin. Bexheti i vlerëson se ribotimi i enciklopedisë të shkarkuar nga shpjet dhe ofendimet ndaj shqiptarëve dhe popujve të tjerë nuk do t'i eliminojë të gjitha pasojat negative, por deri diku do t'i neutralizojë ato. Apeli i tij është që të botohet një enciklopedi e re që do të pasqyrojë realitetin në Maqedoni, por dhe më gjerë. Kjo do të jetë objektivi jo, në rrasë se arim që të bëjmë një botim të dytë, apo një ribotim të plot të enciklopedisë, por mi bazat argumenteve dhe faktografisë dhe metodologjisë shkencore, pra mund të pritet se efektet do neutralizohen. Edhe pse po bën gati 4 vite që kur u vendos që enciklopedia fyese të tërhiqet dhe të zëvendësohet me një tjetër, ende nuk është bërë asnjë hap konkret në këtë drejtim. Botimi i enciklopedisë maqedonese pati shkaktuar reagime të ashpra në Shkup, Tiranë dhe Prishtinë për shkak të gënjeshtrave historike që përmban për shqiptarët. Deri tani ka pasur disa takime premtuese mes akademikëve shqiptar dhe maqedonas ku është diskutuar çështja e ribotimit të enciklopedisë, mirë po ato nuk kanë dhënë ndonjë rezultat konkret.